Lulzim Basha preferoi të shmangte takimin me socialistët, ndaj umazhet vendosi t'i zhvillon të minjor vones. Por orari ceremonisi është protokolare të PD-s, përkoj me ato të komunistëve, të cilët pas largimit të kryerve të shtetit me pankarta dhe foto të ish diktatorit Hoxha, zun skenën për të përcjell mesazhin e tyre. Kaq kam mjaftuar që antarët e PD-s si kishin mbritur më herët për të marrë me detajet e fundit para mbërritjes së Lulzim Bashës, të nervozoheshin dhe me spalve të shpërthente konflikti. Krahas ofendimeve u përdorën dhe shkupinjt. Njëri nga personat e përfshirë në incident raportohej të jetë shoqëruar nga forcat e policisë që kishin për detyrë mbarvajtjen e ceremonisë përkujtimore. Ndërkohë, pasi gjithçka ishte qetësuar, në fjalimin e tij Lulzim Basha paralajmëroi se do dërgojë në parlament një ligj për ndalimin e simboleve të komunizmit. Partia Demokratike është angazhuar të çojë në parlament ligjin për ndalimin e simboleve të komunizmit, dekomunistizimin e Shqipërisë, nderimin e plot për heronjt që dhanë jetën për një Shqipëri të lidhë demokratike, por nga ana tjetër për të bërë qartë se kurrë më nuk do të pranojmë rikthimin e të shkuarës së përgjatshme dhe të dhimbshme, për cilën shqiptarët kanë paguar çmimin më të shtrenjtë në Europë. Dhe kjo do të nisë me ndalimin e simboleve komunizmit dhe portretit gjakatarit Enver Hoxha.